Abibank mbështet këtë episod. Në këtë episod kam ftuar Hervin Çulin. Hervin me H ka një histori emrit? Nuk e besoj, është pak trendi viteve 70 ku babai im erdhi nga Rumania, skulptor i njohur dhe fëmijëve të tyre këta bota çik intelektuale shqiptare filloi të vinte. Ishte edhe koha që e la pak Enver të hapur, në vitet 70, se unë jam ditëlindja 1970. Edhe u dha këto, u vun këto emret, Hervin, Elton, Elidon. Hëja pastaj bënde më moderne kam përshtypje emrin. Pra me, edhe nga ana vizive, është ndryshe ta shohësh me H emrin, është ndryshe ta shohësh me E. E besoj për një lloj modernizmi kështu e ka vënë babai. Po, edhe i shkon një regjizori, Hervin Çuli. Edhe unë vajzës ja vura me H pastaj, jo Noa, po Noha. Noha. I prirur ndofta nga i njëjta arsye. Pas kaq vitesh eksperiencë, e ke gjetur çfarë karakterie? E ke një farë karakteri ti. Je një lloj karakteri. Herë rebel, herë shpërthyes. Karakteri vështirë. Do po t'i jave. Cilësia, që është karakteri, do më thënë. Cilësitë e njeriu për të shpërfaqur një jetë. Ky është karakteri i njeriu. I cili evoluon me kohën, nuk diskutohet, i shpërfaq me vitet. Këto ti pare, këto cilësi. Po ti vije një emër vetes time, karakteri vështirë do thoya. Nuk di, ti gjej një përcaktim. Kur je karakteri vështirë, ja vështirëson jetën të tjerëve më shumë apo vetes tënde? Unë jam nga ata që ja vështirësoj vetes më tepër. Jam natyrë, edhe pse e dua shumë jetën, jam natyrë veçkatruese. Nuk jetoj dot pa veçkatrimin, është shumë e çuditshme. Është vërtet shumë e çuditshme, më josh veçkatrimi. Më bën të kuptoj që jetoj, duke u veçkatruar, nuk e di, kam një cikël të mbyllur, të brendshëm që është shumë i çuditshëm. E kuptoj pak, ka një lloj kënaqësie tek dhimbja edhe tek dramat që i krijojmë jetës tonë. Teatri jetës tonë. Përgjithësi, këto diktaturat e mëdha, nazistët, komunistët, kënaqeshin kur ja bënin të tjerëve. Kurse pas ka i formë tjetër, pas ka një lloj tjetër specie që kënaqes kur ja bën vetes. Në fakt kur ja bën vetes ja di dhe pikat e doptat. Ku i dhëmb e ku i ha. E ku i djeg. Ashtu. Shiko, e vërteta është një gjë që më pëlqen të flas me të ftuarit që marr në podcast. Edhe ne flasim shpesh, ma thuaj të vërtetën, dua ta di të vërtetën. Çfarë raporti ka Hervin Çuli me të vërtetën? Si e ke raportin kur e thua vetë? Je më i fuqishëm, më i fortë e përballon apo kur ta thon të tjerët e përballon? Unë besoj që jo vetëm tek Hervini, po përgjithësi tek njerëzit, e vërteta është ajo që bisedohet me veten. Them unë, kjo është mënyra ime të parë gjëra. Edhe unë besoj që kur flas me Hervinin, them shumë të vërteta që nuk mund t'i pohoj në betejën e përditshme të jetës. Sepse ka të vërteta që mund të thuhen, ka vërteta që nuk duhen thënë. Ka të vërteta të bukura, ka dhe të vërteta të shumtuara. Ka gënjeshtra të zeza, ka dhe gënjeshtra të bardha. Pra besoj që biseda e vërtet e Hervinit është me Hervinin, për të thënë të vërtetën. Njerëzit janë të prirur kështu si Hervini që t'i thonë të vërtetën vetes apo t'ia zbukurojnë? Se ka dy lloj tipesh, dy lloj karakteresh. Shoh njerëz që nuk më duket që t'ia thonë aq shumë të vërtetën vetes dhe jetojnë mirë, nuk jetojnë keq. Ndoshta është një tipar i, duke lënë me një lloj modestie, është tipar i njerëzve disi të kulturuar, disi të lexuar, disi inteligjent, ti pohosh gjithçka vetvetes, domethënë. Liria që gjen në bisedën me vetveten, besoj që është liria më e vështirë. Domethënë nuk është kollaj ta gjesh lirinë. Sartre thotë skllavëria më e madhe e njeriu është liria e tij. Kështu që të gjesh lirinë për të biseduar me vetveten dhe për të pohuar, sidomos gabimet dhe fajet, besoj që është një çështje kulturore. Çfarë i the sot mëngjes vetes? Që kam kohë që nuk dua të dal në për emisione, por që kjo mira për drejt, edhe tani që jam pushim. Kjo është e vërtetë mos zgjohej nga gjuhë, që nuk do doja të isha zgjuar nga gjuhë. Se këto jam në një periudhë mas një lodhje shumë të madhe. Dhe jam në një periudhë relaksi, po them. Je lodhur me jetën, je lodhur me njerëzit, me gazetarët, me kë je lodhur? Jo, ky ka qenë një moment që jam lodhur me shfaqjet. Në mars kam pasur gjithë muajin pothuajse ditë për ditë shfaqje. Pse më the po? Po, në çfarë kuptimi?
që erdhe në intervistë, që erdhe në podcast? Sepse më pëlqen podcast yt, edhe mendoj unë tek gazetarët serioz të këtij vendi. Ata që mua më pëlqejnë. E vlerësoj shumë. Mua më pëlqen gjithashtu të flas me njerëzit hervin që kam patur pushtet dhe pastaj nuk kam patur pushtet. Ti ke qenë drejtor dhe pastaj nuk ishe drejtor. Dhe dua shumë të kuptoj dy filozofitë e jetës. Kur je aty lart dhe më pas kur zbret prapë në tokë. Mund të jesh në tokë edhe kur je lart, nuk po them. Po dua të kuptoj si ndryshon jeta, si ndryshon njeriu, si ndryshon njerëzit rreth teje. Kur je aty lart, besoj, i ndodh të gjithë dhe është të kap nga njëre o sindroma që nuk do zbresësh më asnjëherë poshtë. Dhe haron që një ditë, padyshim ti do zbresësh poshtë, se është cikli i jetës. Padyshim, kur je lart, je në gjendje fluturimi her pas here. Është bukur? Është dehse. Sa bukur është këtë. Dehse, më pëlqeu. Por sa e bukur ka qenë, se në atë moment, çdo gjë që deh në moment, patjetër që është e bukur në atë moment që pra kur ndodh dehja është e bukur. Por më pas ka probleme të mëdha. Unë jam dehur shpesh një të tillë, kështu që e di shumë mirë një të tillë. Ti nuk e di e ke provuar ndonjëherë. Shpresoj mos ta provosh. Sepse kam qenë mirë në momentin që jam dehur, por kam qenë shumë keq në momentin që më ka dalë pija le të them. Okej. Kështu që në këtë lloj raporti do ta shikoja edhe këtë gjë. Kur të del dehja pastaj kupton që nuk është një lumturi shumë e madhe të drejtosh, madje nganjëherë është depresion i madh. Unë 2 vjet të fundit, deta gjatë, padyshim kam detë shumë gjatë, deta 9 vjet. Drejtori besoj që mund të kem thyë një rekord që jo vetëm për kohën, që i përket pas rëndës diktaturës, por edhe para diktaturës. Nuk di, pak mendjen time, nuk më vjen një. Mendoj që jeni drejtori më afatgjat. Më afatgjat, po. I teatrit kombëtar. Dhe 2 vjet e fundit kanë qenë depresion i thellë. Po pse? Po hyrë dhe pandemia në mes. Domethënë, le të themi, betejat për teatrin ishin duket sikur njeriu i përballon lehtë, por unë nuk jam natyrë ndjeshme shumë edhe nuk i kam përballuar kaq kollaj. Se betejë që u bë për teatrin, për prishjen e godinës, për ato grevat, ato gjërat e tjera, nuk i kam përjetuar fort mirë me vetë. Aq po tepër që tash që kemi tani që rrjetet sociale janë një ushtri e madhe me të cilën ti duhet përballesh për ditë, të paktën në kuptimin e të brendshme tënde. Prapë nuk ka ndikuar për mirë tek unë, sepse kam qenë një personazh që doja unë ato ditët e teatrit isha në qendër vëmendjes. Po ashtu u fut pastaj më pas pandemia dhe le të themi që unë tamam 4 vjet e para kam bërë drejtorin e teatrit kombëtar. 4 vjet e dyta kanë qenë betejë, pandemi, e impostimi i teatrit nga teatri vjetër tek Turbina. Se dua të kthehem pak tek ai momenti me rrjetin online, me komentusin, me atë që ndodhet atje, i njohur apo i panjohur, me opinionet e gjithëve. Si e ke patur ti formulën tënde të përballjes me këtë? Secili prej nesh kalitet në jetën publike, madje edhe njerëzit e thjeshtë tashmë janë të gjithë protagonistë, sepse interneti i ka bërë të gjithë protagonistë në një kuptim. Po dua ta kuptoj një njeri i ndjeshëm, një artist apo një njeri në pozita që ka qenë siç ti? Nuk kam bërë besoj gabime të mëdha, sepse unë jam një njeri që reagoj her pas here, po përpiqem ta largoj nga vetja, por kam të vështirë. Reagoj në mënyrë instiktive, të aty për atyshme. Nuk jam një natyrë që të numëroj deri në 10. Kjo ka qenë ndoshta edhe një nga ato gjëra që do të kisha dashur ta ndryshoja. Do të pyesja, në fakt, nëse ka një deklarat apo qëndrim që ke mbajtur në një moment, qoftë edhe një koment të shkurtër që s'do doja ta kishe bërë kurrë do ta thoje sot për shembull. Nuk do të them qoftë një, kam bërë shumë që nuk doja t'i bëja, sepse unë pothuajse i përgjigjesha çdo lloj individi i cili musulmonte dhe më dukeshte mua instiktivisht në atë moment, domethënë, pa qenë i ftohtë, duke qenë i nxehtë, dukeshte si padrejtësi dhe i kthehesha dhe haroja që kjo nuk ishte një gjë e mirë. Sepse njeriu tek e fundit fare duhet të mbajë koston e të qenit një personazh publik dhe të qenit në krye të asaj gjë që është. Padyshim që secili nga ne përpiqet të mbrojë veten e tij, po nuk besoj që ishte kjo mbrojtja më e mirë që duhet kisha bërë në atë moment. Po, ndonjëherë mbrojtja shumë e mirë është heshtësh, vazhdosh përpara dhe mos i përgjigjesh çdo njeriu, sepse edhe ata janë në të drejtën e tyre të na gjykojnë.
Po, jo të si nuk mund të kërkojmë njerëzve vetëm mirë kuptim. Punë e madhe fort. Kur flasim që të na gjykojnë edhe të na kritikojnë, fjala kritikse, kujtohet realizmi, socializmi këtu po na gjykojnë. Mund të thuash të na shajnë, se tani jemi në kohën ku shajmë, nuk kritikojmë. Kjo nuk më pëlqen pastaj. Nuk janë në të drejtën e tyre për të fyer, për të gjykuar, po. Dhe unë them që kjo është problemi më i madh që ka social, sidomos në këtë vend ku energjia negative është shumë e madhe dhe vjellja kundër jetës njeriu, kundër tjetrit, domethënë është një vrasje që ndodh ndryshe, sepse njeriu nuk vritet vetëm nga plumbi, vritet më tepër nga fjala. A mendon Hervin që jemi bërë ne më të këqinj apo thjesht interneti pati kimikatin, mjetin për t'i nxjerrë më në pa gjërat e brendshme, subconscien e njerëzve, e shoqërisë? Kjo që thoni ju, por shtoi në këtë vend edhe probleme të mëdha kulturore që ka. Kulturalisht ne kemi qenë shumë të presuar këtë. Kemi qenë gati për të shpërthyer dhe për të nxjerrë më të keqen tonë, si më thënë. Nuk e di sa kohë do ndodhë që ky ekuilibër të vendoset. Patjetër që është një problem ndërkombëtar, se nuk është vetëm në Shqipëri. Edhe me Italinë, është edhe me Amerikën kudo është. Patjetër. Por në këtë vend unë besoj që prap ka diçka që mban erë më tepër fal për shprehjen se nuk do duhet. Po, është e vërtetë sepse jemi vend i vogël. Po, edhe i njihemi të gjithë me njëri. Edhe takohemi në rrugë rastësisht. Besoj që ndofta kjo është. Kjo është ajo që të dhëm më tepër, të bën më, sepse ti simpatia apo antipatia për ty është shumë kollaj e kthyeshme në një lloj energjie negative. Sepse ti nuk je njeri, si në Amerikë, që tjetëri nuk shef asnjëherë me sy, po këtu unë nuk besoj që nuk e di sa herë në ditë shohim njëri tjetrin. Sa herë që dal jashtë Shqipërie dhe shoh ritmin frenetik të botës së zhvilluar, si ato vende që kanë orën por nuk kanë kohën si ne, kam një ridimensionim të ankesave të mia, i zbus ato për Shqipërinë, sepse jemi afër, i bëjmë gjërat, jetojmë pak më kollaj. Mendo të ishim dhe pak më të mirë. Nuk do kishte qenë keq. Po të kishe një shkop apo një pluhur magjik, çfarë do kishte ndryshuar në shoqërinë shqiptare? Ignorancën, besoj. Më dhëm shumë më dhëm shumë ignoranca. Më dhëm më lodh, më mundon, më trishton. Edhe ignorancë. Ku ti thua ignorancë? Asaj që ka vetë kuptimin fjalës, por që lidhet edhe me paditurinë e individit për të raportuar vetveten. Ky do ishte zbërthimi do t'i bëja. Padituria e njeriu të mos kuptuarit e vetvetes për të raportuar me botën dhe me të tjerët përballë. Shqiptarët e kanë me maskë që janë gjithë janë president, janë kryeministre, janë drejtor teatri. Gazetarët, shumë të sukses. Gazetarët tashmë i kanë gjithë. Edhe aktorë i kanë gjithë. Po tash me social gazetarë janë gjithë. E vërtet. Më the pak më parë që je natyrë vetë shkatruese. Domethënë të pëlqen drama, edhe bën një farë sensi tek ti e kuptoj. A ka një periudhë veçanërisht të bukur në jetën tënde që ti e ndërmend dhe sjell? Vjen edhe në momentet kur je i dehur, të dehjes, edhe në mëngjes kur je normal. Një periudhë jete? Po një periudhë, një moment, po një periudhë do doja më shumë, se momente ka njeriu. Besoj në jetën time, vajtja ato 2 vjet që kam ndërtuar në Bukuresht, kanë qenë një pjesë shumë e bukur e jetës time. Rumania ndryshoi shumë tek Ervini. Unë që një Ervin që isha lindur dhe rritur në një vend ku besoja që teatri shqiptar, ikonat tona, që prapë ngelen ikonat të mëdha, ishin maksimumi i kësaj gjëje. Kjo dhe nga mungesa e pak të informacionit, kishim në atë kohë nga shumë gjëra, sidomos tek teatri, se filmin ne kishim mundësi ta preknim deri diku, ato filma që shifnim edhe tek Italia kur mbaronte programet të radio televizion shqiptar. Aty pash një botë tjetër, pash një qytetërim tjetër, një kulturë tjetër, isha i ri. Isha goxha djalë të themi dhe kam kaluar një periudhë. Ishe i ri dhe i ke thënë të gjitha. Të gjithë kemi nostalgji për rinin edhe për fëmirin. On était fou. Si? On était jeune, on était fou. Ne ishim të ri, ne ishim të çmendur. Shumë e bukur. Flet frëngjisht? Je parle un peu. Këtë e kuptova. E flas pak. Po kjo është një shprehje
e një këngë të famshme të Sharnes Aznavurit edhe është vërtet shumë bukur. Okay. Jerën korë, dje përsëri do të ne ishim të rinj, ne ishim të çmendur kur bënim, se Po. kur je i ri e i çmendur. Se po ta kap nostalgjia. Për çmendurin apo për rinin? Për çmendurin edhe për rinin. Çmendurin e ke në dorë. E di, ta nuk më shkon tani. On edhe zhë, on edhe fu. Me kohën e humbet njeriu me moshën çmendurin? E zbut, ajo mbetet aty brenda ti, besoj, por zbutet. Merr forma të tjera. Edhe dashuria merr formë tjetër, edhe çmenduria merr formë tjetër. Kur ke bërë një çmenduri për herë të fundit? Do të ato që unë tash i quaj çmendurie, se kanë qenë të tjera gjëra, ato që quaj çmenduri kur isha 30 vjet më parë, janë tjera gjëra ato që quaj çmenduri tani. Besoj në këto një lloj sensiderie që unë ja lejoj vetes për të nisur jashtë pas një lloj plani. Do më kam shkuar brenda muajit, kam shkuar një 3 herë në Rumani për nuk është një çmenduri shumë e madhe, por unë e quaj një lloj të tillë, jam nisur për të parë X shfaqje teatri, sepse nga që njoh gjuhën dhe kam gjithmonë jam i azhënuar me ngjarjet që ndodhin në Teatrin Nacional të Bukureshtit. I kam hipur avionin dhe kam shkuar. Pa zotë tani kanë rënë dhe biletat e avionit, kam shkuar kam parë shfaqje që më ka pëlqyer për të parë. Sa mirë që bën. Udhëtimet në fakt na ventilojnë, na japin një ajër të freskët, fresh air. Është vërtet, është vërtet. Kështu që këto janë çmendurit nevojshme për njeriu. Udhton shpesh? Pëlqen kur kam mundësi edhe kohore, po edhe financiare, nuk ka diskutim se janë. Nuk është si përkas një botë shumë të pasur, por kur I kam këto mundësi, më pëlqen shumë. Edhe nëse do zgjidhja të bëja një jetë tjetër, besoj do kisha qenë një udhëtar shumë I mirë dhe jo një aktor dhe regjisor shumë I mirë. Më pëlqen shumë të udhëtoj. Më pëlqen shumë të isha një udhëtar I kohës. Një kronikan I kohës, të bëje këto. Të bëja këto turet e mëdha. Turet e mëdha. Do pëlqen me I çan shpinën, do pëlqen të shumë. Pra, po të kishe disa para më shumë, vetëm këtë do bëja. Po të kisha një mundësi financiare e të isha edhe pak më I ri. Po edhe këtë moshë mund të bëhe, po ta kisha filluar turin para 30 vjetësh, kush e di ku do kisha mbrit aty. Çfarë mendon për para ti? Nuk ky është nga defektet e tjera që kam pas në jetën time. Edhe quaj goxha defekt të rëndësishëm. Nuk e kam ditur unë. I kam qenë fëmijë vetëm, babai kur nuk kam pasur motër edhe vlla. I madh ka qenë skulptor shumë I njohur dhe për një farë kohë të fëmijërisë time më tej, le të them pa u futur kjo rrëzimi I murit Berlinit, unë kam jetuar shumë mirë. Kam qenë një djali I familje të privilegjuar. E ndofta kjo më përgëdheli shumë dhe ma humbja të kuptuar kuptimin e paras. Edhe për shumë kohë unë besoj që sensin e paras, në atë kuptimin që ka paraja, se ka një kuptim edhe paraja. Unë nuk e kisha. Pra luaja të gjitha për të gjitha, le të themi në jetë. Sot mund të isha me 1 milion lek, të nesër mund të isha me 0 lek. Se di pse, po njerëzve që nuk ju mungon paraja dhe nuk luftojnë çmendurisht për të, më duken shumë të pasur. Sa është një lloj pasurie tjetër që t'jep qetësi dhe një njeri që relativizon dhe nuk bën çdo gjë për paran, më duket shumë mirë me veten e vet dhe I rritur mirë sidomos. Mundet. Këto mund të. Nuk është aq keq. Po. Shiko, nuk është se në jetën time nuk I kam bërë gjërat që kam pasur dëshirë. Patjetër nuk kam pas një jetë të varfër. Por që do kisha ndryshuar shumë gjëra do të kisha ndryshuar. A mendon që të pasurit janë njerëz të lumtur, të gëzuar e të përmbushur? Jo, nuk e besoj. Se të gjithë të stresuar duken. Jo, nuk e besoj këtë. Varet edhe tek ata se si është këndvështrimi I njërit, si është këndvështrimi I tjetrit. Nuk besoj që dhe të pasurit ngjajnë me njëri tjetrin. Po, ka të pasur e të pasur. Ka të pasur me gjak blu, ka dhe të pasur me gjak të kuq. Patjetër paraja ka qenë një mjet për të zhvilluar jetën e tyre, por që nuk e besoj. Ka nga ata që kanë braktisur edhe sallonet e mëdha, I dim shumë raste që nga Lady Diana e të tjerë, se flasim për njerëz të pasur. Përmendaj një grua, nuk të erdhi një burr në mend. Ajo më erdhi. A shiko? Ajo më erdhi. Rendim pas dashurisë neve. Mundet, ose drejt simboleve, unë rend për si drejt herojve. Edhe mbaj mend herojët e mi të fëmijërisë, kështu që. Cilët kanë qenë herojët e tu të fëmijërisë? Ata që sot I mungojnë shoqërisë për mua, I mungojnë fëmijëve. Nëse sot herojët e fëmijëve janë anti-herojt. Unë do t'i quaja anti-herojt. Herojët e mi kanë qenë
E kam thënë diku tjetër, ka qenë Hekit Berifini, ka qenë Tom Sawyeri, ka qenë Nemet Çeku, ka qenë Kapiten Hatterasi, ka qenë Pierre Louvaini, ka qenë Emma Bovary. Tashmë herojt besoj që janë herojt e Big Brotherit. Dhe diferenca që janë anti-herojt për mua. Dhe unë besoj që diferenca është shumë e madhe. Edhe disa njerëz të çuditshëm që se si flasin anglisht në YouTube, që e dëgjojnë nipin tim, që nuk e kuptoj për çfarë ju pëlqen. Është një njeri në makinë dhe që flet. Se di, ka ndryshuar koha shumë dhe unë nga herë më duket vetë sikur jam jashtë kohë, dhe me thënë drejtën ndofta dhe jam. Ndoshta edhe jemi, por në fakt jemi të dënuar të jetojmë kohën tonë. Edhe duhet të adaptohemi. Jo, mund të edhe mos adaptohemi, të ngjitemi demode, por edhe teatri është një art demode. Teatri është demode. Një vend, një kult që fton njerëzit drejt smirës, drejt mesazheve të dashurisë, të paqes, të lumturisë, është totalisht demode. Konflikti i teatrit është konflikti i mirës me të keqen. Nuk ka më sens kjo gjë. Teatri është totalisht demode. Çfarë ndodh me jetën tënde tani? Kur u thon vetëm ke dikë jetë, e ke rigjetur veten, se më pëlqen shumë shpreha e ke rigjetur veten me dikë tjetër. Ky podcast mbështetet nga Abi Bank. Jam e sigurt që të gjithë ndalemi dhe mendojmë çfarë të bëjmë me kursimet tona. Me Abi Bank ju do të gjeni mundësitë më të mira për depozita në lek, euro dhe dollar, për të bërë zgjedhje të sigurta dhe frytdhënëse për të ardhmen tuaj financiare. Vizitoni website-in abi.al për të gjetur informacione më të detajuara që i përshtaten nevojave tuaja. Bashkëkthehemi me Hervin Çulin. Ja, nuk e besoj që kam një gjë të domosdoshme, në kuptimin që mund të kem pas redacione, por nuk kam, nuk e kam në asnjëherë, maj dire maj, asnjëherë mos thuaj kur mos thuaj kur, po besoj jam mirë me gocën time, vajzën time, edhe nuk është se kanë ndryshuar. Besoj që ndryshon dhe mënyra e të parit dashurisë së njeriut me kalimin e viteve. Është shumë gjëra më të rëndësishme në jetë se sa instikti, pasioni forti. Aty është, nuk ka dyshim që mund të ndodhi, por nuk e shoh në ato në fotografitë e mia të nesërme si një gjë që duhet ndodhi domosdoshmërisht. Dashuria ndodh disa herë tek njeriu. Nuk ndodh vetëm një herë dhe nuk ka një dashuri të përjetshme. Patjetër. Në përgjithësi dashurit i shkatron martesa? I lodh martesa? Çfarë i vret në fund dashurit? Pse mbaron një dashuri? Unë besoj që martesa dhe bashkëtesa kanë një ndryshim të madh. Okej. E vetmja gjë është që kjo e ligjëron. Bashkëtesa. Po nofta, ka një është një të ndërtosh njerëzit janë të ndryshëm në fundit. Të ndërtosh një bashkëtesë, qoftë mos kesh dy banjo, po të kesh një banjo, duke gjetur një arsye. Dilti të futamur. Po, tash do të them që ka një konflikt i cili, pra që kur fillon bashkëtesa, pra edhe ka një konflikt në partencë. Edhe që ta menaxhosh këtë konflikt nuk është një gjë shumë e thjeshtë. Por unë po të më pyesësh, nuk është se jam kundër, përkundërzi. Nga njerëz është e çuditshme sepse unë jam ndërrimtar i madh, vazhdoj të jem romantik, edhe si regjisor, veprat e mia janë, unë i përkas, edhe si aktor, unë jam një natyrë shumë romantike unë. Prandaj shkoj tek Çehovi, shkoj tek këto që kanë pak melodram brenda, që flasin për të psikologjikisht për të brendshmën e njeriu, natyrat humse, përgjithësi vetmitare. Personazhet e Çehovit janë personazhe vetmitar. Edhe unë fakt besoj tek familjet e mëdha, besoj tek familja e lumtur, visero felici e contenti. Po e çuditshme është pse nuk e di. Besoj tek ajo që vetë nuk e kam bërë. Unë e kuptova, mendoj që e kuptoj shumë mirë, sepse gjithmonë e kam dëshiruar një familje të madhe e cila nuk ka ndodhur, dhe shoh i bëj like David Beckham dhe Victoria Beckham me familjen e tyre të madhe të bukur, me kitare dhe me gatime dhe duken familja perfekte. Ata ja kanë dalë, disa të tjerë nuk ja kanë dalë. Hajde gjeje. Pastaj duhet guzim i madh ti si ata, ndoshta këtu duhet ishte fundi arsyetimit tim që nuk e bëra deri në fund. Që më pëlqen e gjitha kjo, por pastaj kur e mendoj, a do kishte është lufta jo e përditshme që ka bërë David Beckham me Victoria Beckham. A do ta kishe bërë dot, them me veten time, kam frikë se jo. Do ta kisha bërë që ç'kem atë për David Beckham. Të jesh i prisja këtë përgjigje. Unë jo për Victoria Beckham. Ishte
Nuk e prisja këtë përgjigje. Unë për David Beckham jo, po as për Victoria Beckham. Shumë e bukur. Megjithatë, më pëlqen se si me ish bashkëshorten tënde, ish partneren tënde, ju vërtet jeni ndarë, po jeni bërë bashkë për role dhe keni arritur të rigjeni një lloj miqësie. E vlerësoj këtë shumë. Jemi përpjekur, gjithmonë me vështirësi që vazhdojnë, jemi natyra, edhe ajo është natyra vështirë. Kemi bërë një kompromis që her pas here shkelet, sepse prap konflikti është si duket i hershëm, i brendshëm e nuk do mbarojë asnjëherë, por besoj që më e rëndësishme duhet jetë pakti që vajza të shkojë sa më mirë, më i fortë se sa hatërmbetjet e her pas hershme që vazhdojnë ndodhin sepse pavarësisht se kanë humbur shumë gjëra, jeta vazhdon ka ato. Jemi në një zanat, edhe kjo ka qenë një. Edhe dy artistë, atë po mendoja. Dy artistë edhe në një zanat, në një fushë. Nuk është shumë e shëndetshme. Sipas meje, nëse do të pyesni për një formulë për këtë, do thoya që nuk është shumë e shëndetshme në mënyrën time të parë gjëra. A je lënduar, a i quan ti dështim kur një martesë apo një marrëdhënie, kur ka një fëmijë në mes, apo 2 apo 3, nuk ka rëndësi, por kur ka fëmijë në mes, mbaron? Apo është e mirë kjo për fëmijët, nëse prindrit nuk e gjejnë veten, janë plot maraze me njëri tjetrin, janë më të lumtur nëse ata janë të ndarë? Ta thash, po tash si familja që sa më folëm, apo në këto sagat e romaneve të mëdhej, do preferoja të kundërt. Por në fakt përgjigja është jo, për kundërt. Besoj madje edhe për fëmijën është një çlirim që konfliktet mos gjenerojnë deri tek deformimi e fëmijës. Që nga ieri quhet çlirim. Çfarë babi je? Çfarë prindi je? Çfarë prindi jam nuk e di. Po si babi jam, se nuk janë një të gjë, si babi jam një njeri i dashur shumë. Biles më tepër se sa duhet, nga jere bezdis ti me pi. Ajo i ka faqet shumë të mira. Është pak buçko, do më shaj kur ta dëgjoj këtë lloj pikturimi që i bëra, po. Është bukuroshe, po është edhe pak buçko edhe unë. Vdesja jo të vazhdoj të jetë ashtu, sepse i them, vetëm kështu mund të ha të gjithën, të të shijoj deri në fund. Në këtë drejtim jam më tepër se sa duhet, tash sa që e bezdis. Pastaj sa prind i mirë, nuk e di, përpiqem të përmirësohem çdo ditë, po. Nuk është i thjesht prindërimi. Është shumë i vështirë prindërimi. Atëherë kur të duket sikur ke bërë maksimumin, në fakt mund të jetë krejt e kundërta, jo se ti nuk je përpjekur për ta bërë, por ndoshta nuk e ditur për ta bërë. E pe serialin britanik Adolescence? E përpiva. Edhe e kam parë me gocën brenda, me vajzën brenda një nate. Të vetme dhe qave në fund? Po. Se unë qave shumë. Madhe, shumë. Edhe ke 4, sepse 4 është tamam refleksioni prindëror. Shumë qava, shumë. Shumë, tmerësisht shumë. Pëlqeu shumë film. A mendove se pse ne regjizorët, se unë kam këtu një regjizor, pse nuk trajtojmë këto tema? Pse ne kemi një prirje, po unë e vërej shumë te kinemaja, veçanërisht, ka një ngecje në kohë. Merremi ende me temat e komunizmit ose me temat e viteve 90. Ndërkohë po jetojmë këtu dhe ka kaq shumë drama në ditët e sotme, për të cilat kinemaja flet shumë bukur, siç foli me Adolescence ata që bën në Britani. Okej, e kuptoj, ndoshta kanë të tjera mundësi financiare, po nganjëherë pa dubla e kishin xhiruar. Filmi është një revolucion i madh në kuptimin e zhvillimit të kinemas botërore. Është vërtet një revolucion i madh, se është film pa kat, ose me një kat, nuk ka montazh filmi. Është eksperimentuar ndonjëherë më parë me 10-15 minuta, Hitchcock ka qenë që e ka bërë video përpara, pastaj ka disa filma, është një Denzel Washington edhe Viola Davis ka 15 minuta, një skenë të jashtëzakonshme, e kam parë atë. Është jetë familjare aty dyve. Është prapë një skenë për dhunimin e Monica Bellucci në një film me Vincent Cassel, me shoqin kur kanë qenë bashkë, që prapë ajo ka një skenë për dhunimin që zgjat shumë, zgjat rreth 15-17 minuta. Edhe ajo është pa montazh. Por ky është filmi i parë që le të themi ka 4 seri dhe 4 serit janë me një çak, pa montazh, dhe nëse ti ngatrohesh gjatë xhirimit të filmit, filmi rikthehesh nga e para. Domethënë është bërë një revolucion i madh në këtë drejtim, sepse vetë kuptohet se çfarë provash kanë bërë ata për të arritur në një nivel të tillë.
edhe për ne profesionistët, ne që i quajmë vetëm aktor profesionist, kjo është një gjë shumë e mirë, sepse të bësh 30 plane për 10 sekonda, 15 sekonda e bën dhe njëri nga rruga. Kurse ky është një film quasi reality show, quasi teatr. Kështu që ishte për mua një revolucion shumë i madh në këtë kuptim. Pastaj nuk e di ku e kishin fjalën. E kishin fjalën që pse në Shqipëri nuk i trajtojmë temat e ditëve të sotme. Pastaj unë do thoja që ky, po këtu nuk do ta them me dy fjalë, sepse do kishim nevojë për një emision tjetër. Sepse unë besoj që çdo qeveri që vjen, edhe kjo që 4 vjet e para punoi shumë mirë, besoj në këtë drejtim, se unë kam qenë 9 vjet drejtor, por po them 4 vjet e para, jo më pas, siç mund të ndodhi më parë, sepse pastaj gjithçka këtu është një gjë e filtruar drejt interesave personale, drejt klaneve të caktuara, nuk ka më pika referimi në Shqipëri në art dhe kulturë. Pra nuk ka më fishkëllim në skenë, në teatr, në opera. Nuk vëshëllen më njëri. Ka vetëm duart rokitje. Është e tmerrshme. Çdo gjë këtu është e bukur, është e mirë. Të gjithë duart rokitje, këtu të gjithë janë aktorë të mëdhenj, këtu të gjithë janë regjisorë të mëdhenj. Këtu çdo jo. Kjo i mungon këtij vendi. Këtij vendi mungon, nuk po them i mungon vëshëllima. I mungon domatja, veza, që gjuani dikur, po e them në kuptimin simbolik, po ju kuptoni. Pra ky është një vend që nuk ka më pika referimi dhe çdo gjë përdoret për interesa politike dhe prandaj po shkon drejt degradimit kulturor. Edhe filmi ka marrë formën e Big Brotherit. Pra çdo gjë në Shqipëri është Big Brotherizuar. Po ta thojë. Po thuaj që të gjithë po gjunjëzohemi, askush nuk kundërshton dhe nuk ka fuqi të rebelojë dhe të reagojë. Kam frikë se po, sepse për mua një zhgënjim i madh është në këtë drejtim një njerëz që unë kam pas idhull për shumë arsye që nga fillimi i revolucionit ku kam qenë pjesë grevësurisë, lëvizjes studentore në vitet 90 jam i dekoruar si pishtari i demokracisë që është Edi Rama, që për mua fatkeqësisht ishte një personazh që mund të ndërtonte shumë gjëra në kuptimin shpirtëror të ndërtimit të një kombi, të ndërtimit të një komuniteti, të ndërtimit të një publiku, dhe ai refuzoi këtë dhe nuk i përket më vetvetes, po i përket një rendi të ri personal që është ai i të mbijetuarit në politikë përjetësisht. Në përgjithësi për politikën çfarë mendoni? Unë besoj që si çdo gjë tjetër në këtë vend është një gjë e cila ka krijuar probleme të mëdha të deformimit kulturor të shoqërisë. Për të mos thënë që është gjëja kryesore. Këto 30 vjet kanë në vend që shoqëria shkon në një dialektik kulturaliste, shkon drejt një zhvillimi dhe unë shoh agresivitet më të madh, shikoj një rini, që unë mendoja që ishte atëherë sapo thyen muret edhe padyshim në momentin që u thyen muret, njerëzit ishin pak si në xhungël, edhe Arieta justifikoi dhe thoi me vetë, si do rregullohet kjo histori, do rregullohet me rregullimin ekonomik, kjo gjëja do rregullohet, ky vend ka nevojë për. Ndërkohë unë shoh her pas here një rini të frikshme, po them njerëz agresiv, nuk thot njeri faleminderit më, nuk ka më kodin më të zakonshëm kulturor. Është për fajt të politikës, është për fajt të medias, të shkollës, të gjitha gjërave që... Unë thash politika është kryesore, me të gjitha bashkë. Shiko, media është produkti politikës, edhe ne jemi produkti politikës. Në qoftë se do kishim një politikë ndryshe, patjetër do kishim një media ndryshe. Media ka humbur misionin e vet. Fatkeqësisht ti nuk ke më, siç thash për heronjtë e mi të fëmijërisë, ti nuk ke më Ana Politovskaja, ti nuk ke më bilës është blasfemi të mendosh që ti të kesh një Ana Politovskaja, të kesh një Giovanni Minoli, të kesh një Mauricio Costanzo, të kesh një Michele Santoro, nuk e di. Është blasfemi ta mendosh. Fatkeqësisht ka humbur misioni i medias është të informoj të vërtetën. Jo, media është thyrë të Big Brother tjetër, një Big Brother të formës të komentuesit. Fatkeqësisht këtu nuk ke më gazetar, këtu ka analist, opinionist, janë këto profesionet e reja, analist, opinionist, gazetar, unë kam nevojë për gazetar. Për atë që më jepte dikur lajmin, edhe unë kuptoja të vërtetën, më jepte faktet, më jepte. E ke braktisur televizionin, nuk e ndjek fare, nuk ke asnjë që ndjek që të paktën thua ndoshta do dëgjoj diçka tek kjo figurë, tek ky emër. Shumë pak, Juve u ndjek për shembull. Po nuk e them për kompliment. Ka disa gazetar, disa emisione që vazhdoj të them, të jem optimist me veten time. Shpreso. Po nuk dua të përmend shumë emra, por ka disa
Por në përgjithësi ndjek televizione të tjera. Ndjek televizionin italian, ndjek televizionin rumun që vazhdoj të kem lidhjet e mia me atë botë, ndjek televizionin francez, do të them italian përgjithësi. Si të duken italianët? Shiko, unë besoj që një vend që ka dhe Big Brotherin dhe ka po një smundje me ne, po që ka dhe Amiqin, pra një vend ku kulturalisht embrioni i rinis vazhdon të injektohet nga një vend që ka ndërtuar kulturën botërore, besoj që betejë atje do të jetë e përhershme, por gjithmonë kultura do fitojë mbi antikulturën, sepse jam kot janë ata që janë italianë. Janë ka bërë botën, nuk është e vërtet. Ka bërë botën. Është Rai, është Sanremo, po ka dhe portale, ka dhe se sa po the, shikoj një ngritje në kuptimin e audiencave, po dhe kuptimin kulturor të Rai të Sanremo 6-7 vjet e fundit. Sanremo pati një moment që ishte gati duke shkuar në pikën 0. Pikjat, as audiencë, as gjë, nuk po e ndiqte më askush, rinia e refuzonte, këngëtarët e mëdhenj nuk shkonin të merrnin pjesë. E vërtet. Një ndryshim kolosal 6 vjet të fundit. Sepse ata e dinë shumë mirë që mekanizmi për të fituar këtë betejë është ta ushqejnë popullin kulturalisht. Madje ju e dini që atje Mauricio Costanzo ka qenë një nga njerëzit që nxiti më të madhe futjen e teatrit nëpër shkolla, sepse publiku italian po e mbyste ignoranca, telenovelat. Se mos shikoj vetëm tani telenovelat turke. Ka qenë meksikanet e Argjentinasit përpara. Dhe Mauricio Costanzo bëri në fund fare Mauricio Costanzo show teatr, il teatro allunga la vita. Dhe arriti ta fuste me nxitje të madhe në programet mësimore. Sepse italianët Është kjo e figurave dhe e medias që ka gjithmonë rol shumë të rëndësishëm. Unë ndjek median italiane dhe pjesën amerikane, ndoshta edhe pak britanike. Francën jo se nuk di frëngjisht, për fat të keq, do më shkonte shumë të dija frëngjisht. Edhe unë për fat e që një nga defektet e mia të mëdha, mungesën e anglishtes, po tani kam vënë bas me vete, megjithëse është një vonë, jam futur sepse dua ta sfidoj ti me bie edhe këtu. Ke frikë nga mosha? Ke frikë nga vdekja? Kam. Ishin dy pyetje të më vete. Ke frikë nga mosha? Kam frikë nga pleqëria, ka më shumë se sa nga vdekja, ose kështu e them, se kam frikë nga të dyja shumë. Po nga jeta? Më shumë akoma. Por, si me thënë, frika nga jeta është frikë ekzistenciale. Se frika nga jeta është një frikë ekzistenciale, për të vazhduar, për të ekzistuar. Kurse frika nga pleqëria, sidomos nga vdekja, është dust in the wind. Flur në ajër, ti nuk je më. Edhe nga herë njeriu besoj që Eklesiasti ka drejtë aty. Këto që i thonë që njeriu nuk ka frikë nga vdekja, po ka frikë nga frika e vdekjes. Pra është mungesa e ekzistencës tij që e bën më të tmeshme këtë histori. E ndërtojmë ne jetën tonë me zgjedhjet tona, pra e ndërtojmë, ne jemi arkitektët e fatit tonë, apo fati ndodh ndonjëherë pavarësisht nesh. Duhet ke diçka të shkruar. Cilës teori beson Hervini? Më tepër të parës, edhe pse them që ndofta mund të ekzistojnë të dyja, më tepër të parës që jemi ne padron të fatit tonë, jemi ne pronarët e asaj që ndërtojmë. Ke bërë një jetë me zgjedhjet e duhura, qofshin ato të gabuara, se ndonjëherë s'është e thënë të jetë e gabuar, dhe të jetë patjetër me dorë mos e keqe. Mund të të ketë çuar në një kthes që të ka dalë për mirë. Unë mendoj që njeriu në dështime fiton për sosmërinë më të madhe. Si me thënë, të biesh poshtë dhe të prekësh qiellin. Nëse do kisha një mundësi kështu për një metaforë. Kam bërë shumë, kam gabuar shumë, kam bërë një jetë me bindje që zgjedhjet që bëja ishin të duhurat, por se di, edhe kam gabuar shumë, nuk di ta them. Kjo është një pyetje që nuk është kaq kollaj t'ja për përgjigje. Të kanë shijuar gabimet? Se ndonjëherë janë alternativë për të jetuar jetën. Po unë ta thash, që mund të përshosë njeriu nga gabime, ka gabime. Ka gabime që më ka shijuar, që kam mësuar nga ato, që thash, kam shkuar drejt për sosmërisë. Ka dhe faje pastaj, të cilat të ngelen për një kohë gjatë si njolla që nuk të prodhojnë thjesht eksperiencë të tjera, po që prodhojnë trishtim. Edhe ngelen aty dhe gjatë gjithë kohës djegin si ato plagët e... Një lloj pengu. Do ta thoje një peng që e ke? Mund të kem se di tash me një fjalë të vetme. Asi kisha menduar e peng në çfarë kuptimi?
të diçkaj që nuk e ke bërë vërtet mirë, edhe do doje ta ç'bëje, po të kishe mundësi do ta fshije? Po le të themi që Mund t'jetë edhe një moment krejt i thjesht jete, nuk është e thënë t'jetë diçka e madhe po shumë. kam kaq shumë sa nuk po di të zgjedh. Okej, mos e nxjerr. Jo. Është më mirë ta lësh atë në harres. Si drejtor isha ja për shumë, po them një gjë të tillë. Mund të kisha qenë më racional, isha më pasionant se sa duhet. Edhe të qenë drejtore kam jetuar si një makinë Ferrari, si më thënë. Dofta me një ekuilibër, kam qenë shumë pasionant. Okej. Për ta. Njerëzit Pasionet të tepërta janë. Unë besoj që të qenë pasionant ka qenë një gjë e bukur, por njëkohësisht ka qenë edhe një fatkeqësi, ka qenë me kosto, bra. E kuptoj. Njerëzit çfarë nuk bëjnë në kërkim të pasionit, po pastaj kur e kanë atë me doza me pash, duan që ta ulin sepse është mirë. Është vrasës pasionit, vrasës. Po t'jep kënaqësinë që s'ta jep kur arsyeja. E di. Arsyeja është e sigurt, të jep një jetë komforte. Ti nuk del nga kuadrati. Megjithatë ti do t'i këshilloje Noa sot të ishte pasionante në jetën e saj apo të ishte arsyeshme. Të rinte në kuadrat e sigurt apo të dilte nga laboratori. Besoj që të ishte arsyeshme sepse këtë të parën e ka si unë. Edhe kam frikë se genetikisht është në të njëjtën fatkeqësi. Je në fazën e këngës së Celentanos që ke merak se ajo po rritet? Se ndonjë djalë do futet në jetën e saj. Po 14 vjeç është që ka bërë ai, që ka bërë tonë kulturën Rosalinës, mos Rosalinës ka bërë. Rosalinës. 14 vjeç është IMB. Po, aty jam. Tash që më doj aty jam. Aty. Vjen ajo vonë në darkë? Ka filluar, domethënë, aty jam. Trucco il seno il suo. E tanto tempo se ne va, e non ti senti più bambina. Iku. In tanto tempo se ne va. Por është bekim shumë që e ke atë vajzë. Po, është një dhuratë. Kur e ke e kupton, se në momentin që njeriu nuk e ka fëmijën, nuk e di që ajo është vërtet një gjë. Kjo është vetëm një gjë që besoj ke një lloj shablonizmi në përgjigje që japin të gjithë njerëzit. Sepse unë përgjithësi jam anti-klishe kështu nga natyra ime. Po kjo është një nga ato klishet që vërtet ka vlerë. Që vetëm kur e provon njeriu e kupton që dashuria për fëmijën është një gjë çuditërisht e pashpjegueshme dhe është ndryshe. Hervin Çuli, shumë faleminderit për këtë episod. Faleminderit juve. Abi Bank mbështet këtë episod.